Do të ndjek tërë kohën, ose i thuj mos hap televizorin, mos hap. Se vlen është. Po jo më vlla, se unë s'do jepje shqetësime bashkëshortes time. Pikërisht, pra. Me këto gjëra që ndodhin këtu, edhe nga shoh të rrezikohet humbja fëmijën, çfarë po Po, thon? po, prandaj them. A s'ka shanse në botë. Është logjika ajo gjë. Unë ta ditë, më thot, duhet dalësh tani, dalim sekonda prap. Edhe që nuk është shtatzan, po të më thot, po më vi indikacion që duhet dalësh, dal direkt, Patjetër. pa menduar dy herë. Jo vetëm nga nuse, po edhe nga familja. Po normale, Pa diskutim. qoftë se ta thot një Se, familjar, po ma ka thanë, diçka. Dil, duhet dalësh, e thon për një arsye. Patjetër, po pra, ka diçka dhe S'ka ardhur për ta fituar. Si? S'ka ardhur për Unë s'kam marrë për ta fituar. Po kjo është e vërtet. Po nëse publiku do që unë ta fitoj, do ta mirëpres. S'kam ç'të bëj. Po gjithsesi e ke menduar që ta fitosh? Ja. Kam marrë për të kënaqur. Për ta shijuar, për ta provu si eksperiencë. edhe mu. Sepse që ta fitosh, do të kalosh shumë gjëra të vështira. Shumë fortuna, Natën me të. shumë gjëra. E dyta, Unë jam në këtë pikë edhe po kaloj fortuna kur gjatë forta. Ku bësh sa më i ngushtë bëhet rrethi, aq më lojtar i mirë duhet jesh. Jo i pa fytyrë si rob, po më lojtar i mirë. Si po bëre i pa fytyrë, kalosh në termë pa fytyrësi si njeri, aty Çfarë pastaj duhet ke marrë. çmimi ti? Si? Për çfarë do të duhet çmimi? Për çfarë më duhet mua çmimi? Se nënën time e dua por se ty. Nuk dua ta them. Se po të mos kishte nënë. Se do dukesh pak si kështu. S'dua ta. Ishim unë dhe ti. Po dhe s'më duhet. Ka të bëjë me ty? Të dyja të mira jini. Po një pjesë të çmimit po do ta përdorja për karrierën time. Një pjesë. S'në gjithë. Që do të përdorni një pjesë të asaj që do marrin për veten e vet. Për pjesën e karrierës time, familjes time.